ora është 12:30 i natës, është ora policore për momentin. Edhe veshta marrin një bateri ekstra të këtij aparatit, se jam tu nis për në aeroport. Komplet familja po shkojnë në aeroport me prit motrën, se Kimi është uart prap prej Filandës me Ahmetin dhe Alaren. Ila, po vishë dhe ti prishtim? Sa i bukur je, si normal. Ta ka ongër Bella këtua? Po ve Bella më ka ongër, valla. Bella, pse a ki ongër kapuqin? Ku po shkon Bella? Apo vjen edhe tia? Ha? Bella. Që bolloj. Hajde. Shkoj, kypi. Hajde Bella, hajde në Prishtinë edhe ti. Hajde. Jom të shku me marë BMW-n. Edhe e kum lënë parking. Hello. Hello. Qa bonët? Qe? Siguraj. Qe jonë? Hello. Qe shku? Hello. Hi. Qa bonë? Sante. A e mirë? Mirë. Qe po kalon? Perfekt. Po shkojnë a gjështu këtë familjarisht me marë Kimin. Ka dole pi të një dyrë. Dhe e krejt. Gjuri lida, me. Që një leda të ejtë. Që pëllqot bre kjo, ashtë lëshu ma? Fol. Qa me fol? A të bëj ma shumë dritë. Wow. Që e këto e këmë bëj e këta për notën vloga kur bëj. Që hypëm kërë për momentin edhe direkt për shkujna për... Alo. Alo. Qyraj, krye ministri atje, gafur! Krye ministri Kosovës, a? Unë jam njeri men që me qadër, jo si ju pa qadër, mu lagë, hadë një këtë qëtu. U, gafur! Më falë! Ooo, që farë foto! E, foto të njështë ja këtu! Faleminderi, ta! Hello. Oj, oj, katar, katar. Utranu, ej. Shka kome një? Që ka pa moti, ej. Qire, qire, qire. Ma shumë më këzu qeni se na. Hajde. Hajde, Bella. Bella, Bella. E se qa mdojnë, ec. Hajde, bashkojnë, ec. Të zërë të zibru në edhe një dhe të veta. Po, dhe i thamë edhe kojshit, po kishin fletë në gjumë. Kojshit? A një edhe Bella ka ardhë. More, bol Bella që më ka ardhë. Qa për dush ma shumë. U të ranu kur të pa e. A ma kipru iPhone-in? Vala, ka me të në gjysë, ati në dogonë, thasë për rë, kjo ma murë fillë. Së ma ka pru iPhone-in, që farë motër kom njëllë. Pra, shikus të ndëruar dhe kimi prapë në Kosovë. Pas 2 muje. Se na mërzit hish qofse pysish, me thona e një mërzit a jo. Mindis kena prit me shku t'i verës, ta shka pet erdhe. E pse po më thirëni? Kush po t'thirë vla vetë, po është vesh nga ka boj e në rezervoj, unë e biletën po vi. Që? Dhe ato që ka ardhe shkjo, po nga ka pru edhe dy kikirikat e vegjel. Ahmet ti, Ahmet bosi, bosi, kosi, rosi, tosi, mosi. Alara. Alara është djallë. Alara është qik, është Alara princes. A o princes Alara? Po. Po, Alara princes, Ahmeti është qik. A si, djallë be.
Djala është Ameti. Kallëzona në Finland, çka ka kallëzona? Finland është ftoft, ka me shi. Ramëno, tash këtu është minus, jo, s'ko ka minus 5 gradë. Koka ama shi oturo, edhe është kogja ftoft se këtu është hapësirë slatin. Edhe kur hypa në keri thash kimi shumë ftoft a din? Kjo tha, shkajni vllai ju, ajni normal, shajni tu nirt pa lirë, a din se nuk ka ftoft hiç. Nashta mu po mdokot, a din sa kom ardhë, se kom një ftoftin hala. A kjo s'ka faj se kjo atje në Finland e ka tash minus, a? A është minus atje ajo? Në Saba po, në Saba minus të bot. Në Saba minus, a? Mu ka ngrik jeri një dit. A shkove me ovull, me goj. Je, ja, bëna kështet. Ono që 20 dit ma ka porosit iPhone 13 Pro Max-in e kum porosit, tha telefoni, tha sotu të orë, tha se mungeso në krejt botën. A njeri... Sa e poshën Prizren i shokjemi e kish ble. Që kjo tha kue ka ble, a bon me ditu në kue ka ble. Në mobil shop. Hajt qom njerë nesër, nesër ki me mqu. Hajt, jo që tash mshelo. Ora 2 i natës është. E përdo me mqu në mobil shop. Që rej belen, apo që jetë? Po. O, na myte, oj, Bella. Na myte, po na lëpin, mua dhe Ahmetin. Bella, po na lëpin. Tash, Ahmeti kam ju të regu se qysh palion me lojnën Robloxin. A dini që ka tre, Ahmeti kam e na mësu me lojnën Roblox, apo? Ik tash, Bella. Ik, Bella. Le tash rahat, ik. Ik le rahat. Roblox, ha? Ku e ki lojën Roblox? Që? Ku? A, që Robloxi? Që të është? Roblox, ha? Edhe? Edhe po vedisht tu? A një hajt në nesër këra me dojtë, okej? O, mirë mëngjesi, ku jeni mëre? Mëngjesi i parë me Bellën. Vaj, Bella. Bolde më, bolde më, bolde më. Bolde më. Gjendja momentale. E që që të ka orë qika? Shumë. Mi ka pru dy bebushat dhe qika. Alla? Alla? Bella, parin që ati. Ty shpa të qesë më si tukë. Hej, për t'ju qesë gafurin t'u flej. Ta është ka vartë kimi, ta është se lërë dhe hëtë gafurin. Mirë mëngjes! A e në ndër? Qëfar ndër e ki po? Atë kalëzoj. Kalëzoj. Pasha zotin kum po ndër, kështë kom jup në aeroplan dhe kum shku në Zvicër. Ju, nuk po vishëm Finland, Zvicër, shka lipë në Zvicër. Që zdim bu ka lidh prom që kum morën me të morë në aeroport. Ani a kemi në fliturimi? Shumë kemi. A në s'ka pas në e turbulencë në isen? Pak të është dryp, ama shumë për më ka dokë. Vesh këm pas problem me pasaport. Dhe nuk s'kom gudzu me nejtë kishë nullë se nalë, këm gudzu me nejtë poshtë e bagajë gërë. Bosh bënë më të keqin, ko kënë sa ka tëpë. Ama jo, këm hypë nalë të në tindza. Pa vizë, në dzesë pas ka dalë gafi. Njerës, e vazhdojmë videon ma vonë. Ej, unë në aeroplan këm lindë, më falë, a është do 2 muj në për aeroplan, a s'ka derë në aeroplan, hajtu.
A qohet mora njerin 2 sati, nëse me flet hala, ku qohet njerin 2 sati? Qohet e dembeli, sigur ti. Biznismeni qohet. Biznis, me, yeah. Qërin një që më ka ble, Kimi. Wireless mikrofon për kamerë, tash sër që dojna me doll edhe me bëna i prank në intervista diçka, tash kena mundësin muni 200 metra ma shumë ljargë. Sa do që shkojna, munda mund dëgju sa të kena qef. Edhe na ka pru adaptera për iPhone-a, se dini ju që iPhone-i ka adapterat shit, po këta janë fast chargera, këtë iPhone 11.9. Edhe tash këtë shpia ka mu mush me kësi adaptera. Kena mu konë ma energetik. Sa ki ti? Samsung. E që ka kinë gjitha tiketën në bol? Kjo shkon me këto. Me kapuqa? Këshu e ka thy bandirin me boksa, mami. E, u ka bo nervoz një ditë, sa dalë të athej, tha një bander, se s'po më rijet. Senin ma transishem që u kundut me ma pru, s'ma ka pru, po që ma po. Na bjen me post, ndo shtë iPhone 13 Pro Maxin 256 GB, po fryna pak se... Që një që kanë ble poshtë, a qohet njeri me ble 700 euro sen? A din që ka qëtu? Keni me po tash kur ta qenim që ka. Sa e ki ble? 750. Për kon? Për nanën time. Për momin. E për bobin që ka punë? Që? Që bobin? Make-up? Që bobin? Që bobin? Që make-up me bo, na? E që unë i kam që pëtëm. Tash ju keni me thëmë pëse Kimi e ka pru këto këtu në Kosovë. Kësë shkon në Kosovë, kjo kësi Kosovë s'ka. Por atë arsye e kena pru pi Finlandës në Kosovë. Shko me kjo maqinë robota. Tash e shini. A është maqinë e lomi sa e lishit. Ej, asë duhet me hinë rrimë kjo a? Ka bateri. Me bateri është a? Hajtë të nga kaldu tash kjo shka është. Hajtë të montojna, të montojna njëherë tani në kaldu. Qoma kjo sena kera me tal me luftu me këto a, qka? Po na qëtë zhjumë në shpisë, morë në shpisë. Kalashu kjo, kalashu. Moje. Shka janë këta? Shka janë këta? Kime janë? Marja e shpis. Pa më bukë shëqer. Pasha zotin e. Ama ketë që po duka me majtë gishti non stop këtu. Po duka gishti non stop e majtë aty. Po ankon një ashtë, apeshe? A jam qaj gafi që kesh para 3-4-5 sekundave, ajo? Ja, si jam qaj se u kanë rritë flokët. Një avë ka kalu që ka ardhë motra edhe unë e hala smujta me përfundu videon edhe me uploadu në YouTube. Hello! Hello! Ku isha këtu mrapa? Une. Këtu është Ahmeti. A e dini se ku kena me shku që tash për momenti? Ku kena me shku, Ahmet? Mi pre flokt. Kena me shku mi pre flokt edhe Ahmeti nuk ka me kaj. Herë në fundit ka kajt se ka menu që ka mi ala kryt, ama tanive që ka po që ka pre flokt. Tash na kena mi pre flokt njejtë sikur herë në kalume që i kena pre. Edhe Gafi edhe Ahmeti ka mi pre flokt. Kalzoj sa pak kimi pre flokt. Që qaq pak kam i preve, shumë pak. Po, shumë pak edhe shjemi në te frizeri. Me, a ja nisëm i pre flokta? Ej, pak kimi a pre flokta? Veç pak, a? Veç pak. Kalzoj a me sa me di pre flokt, kalzoj. Qe qaq pak? Veç pak, dy kime, e kja dhe u kryk. Kafe? Alo, digi? Mua, sa vë me mi pre, a bon qka që me mi pre flokt mu? Me pas. Veç mi pas që ka qune. Me mbo lëkum me mbo. Kolo, sheqer. Qa vdo, sheqer me mbo. Se jo mbo pa qetë dhe unë. Mu bo gafi plum. Plum mu bo. Mëmet, i këshyrin flok që që gjipre. Këta i kryt majt? Ua, hajtë onë tjetër. Kolo moq. Ku kena ardha, Met? Kena ardha shuki. Kena ardha shuki, me hongër, me hongër, pudinga. Shko ka qep një shka? Bomëre. Kuj e shuki? Mere hojë. Kjo kokos. Kokos? Kokos është. Mere hojë. A është e mire?
Hadi oğlum bak. Uuu, bravo. Hamid, yok değil mi abi? Çöl çöl ben abi, çöl çöl çöl. Uuu, vaaam. Kenar melakirin. Mısımle, mısımle. Ahmet, sot i kena pre flok. Kena hunger, eklera dhe puding të shuki. E kena lokirin, e kena pastru, tash qka na kamet? Spedin Ahmeti, tash na kamet, veç edhe me shku me mush naft kirin edhe shta me përfundu vlogin. A, djem, u shtrajtu nafta, 1 euro 25 centu, bo paranon karantinu kon veç 75 cent. Qyni sa u mush me 50 euro. Gjus rezervori edhe pak ma shumë. Një 500 km muj mi bo me qëto. Qka janë 50 euro për Merakli? Silu ma nej, silu knej, silu ndjall, silu ndmajt. S'po di ku me shku. E gjeta venin ku vi gjithë me nej. Erdha të mjeshtri. Kuj e djelogjës? Qe e djelogjës? Vidon e kalume kanë thonë që na dytë po për njojna. A i gjipo komentet? Jo, si kom po. Qyru si gjipo? Jo, volës. Nime a? Asha zotër. Ka, po s'ka faj, këqyre me qëfar pun mirët. Pun të erona janë këta. A për në kalëzën shkohë që kjo? Kjo është një kalup për alumin. Për alumin, a? Po. Ama për cilët kujna, pjesa kujna o kjo? Jo, për... Bagera? Jo. Kamiona? Fe metaqo, fe plast, dyrë, dritarë, të marohë. Për shka është shurëzot? Aluminin. Në maqina. Aluminin këtu, kjo e shtyn. Aha. Qërë e formaqina ko këtu. Qërë, qërë, qërë. Isme. Që është Ahmeti të marë zonat që tu, ka më mësu, ka më bo dhe ky, ka me shlajfit që si alumina. Qërën e djemë, porzit që ky sën asë nuk hike. Tash, tash është, që salit. A përshet plus dull. Mirë është, super. E buonë dhe një të manë. Dela nena është alumini. Komplet edhe dela tjetë kërëshia. Para se me përfundu vlogin, veç deshta mi u kalzu produktin që Kimi ma ka pru, do më thënë mikrofonin e kamerës. Po kom qef mi u bo unboxing edhe ju me po se qfar kualiteti ka edhe qysh funksionan. Po kom qef shumë të hapa të shkurt mi u tregu paketen, e veç e ku mbo hapin gjështoj ku mbo se që ka mrena, që kjo mikrofoni Rode Wireless Go 2-shi. Tu mrena jon disa sene, për shembul që kjo është fotrola e mikrofonave që muj për shembul këtu mi qit mikrofonat edhe mi majt në vetit sa për mos me bajt kamerën ose mos mi bajt cop-cop. Një sen shumë e bukur edhe shumë që mundën me përdor për shembul njerëzit që e vlej këto ose gafi këto e përdor shumë thjesht. Tu jon disa kabla për mbushjen e mikrofonave ose me lidh direkt do me thënë mi lidh këto mikrofona direkt mi lidh me do më thonë me kamerë i kanë kablat këtu. Këtu në paketim dje mi kena 3 pufa, 3 kësi pupla që nuk e di pse i kanë qitë 3 copa. Normal këtu 2 mikrofona janë edhe një që rinë përmbi kamerë që lidhët për me majtë do më thonë distancën sa larë shkojsh për me kontrolu zonin. Po këtu 3 ndoshta një rezervë nuk e di e këshyrim. Edhe njerës që ku i kena, që ku jënë pajisjet, Rode Wireless Go 2-shi. Na shkojmë i hekim këto piktyn e kopseve. I kanë kopset e veta. Shumë është perfekt kjo përshemull me qitë këtu të majica. Edhe kjo në dëgjohet shumë mirë. Që edhe një këtu poshtë. Tash sa e di njona piktynve do të më konë ajo që i kontrolon 2 mikrofona. Tash e këshyrim. Qërën e djemë, qëto dyat që i kom dorë, qëto dyat jonë 2 mikrofona. Do më thonë që duhet mi qitë në majicë. Një mu, një tjetrit për shembull, një personin tjetër, po zakonisht unën që ose e përdori veç një ose dy zoni majtë, zoni kauna majtë dhe kauna djatë. Kjo është, do më thonë njona që i kontrolon rinë në kamerë përmbi edhe i kontrolon dy, këto dyat, 2 mikrofonat. Edhe qa ka dalim kjo piktyne tjerave, është se këtu nalë kena hymje tjera, të kjo e kena, do me thënë, kjo të këto tjetër. A veqeni? Dalojnë këto. Edhe veq edhe me di që shumë montu, shumë mirë i shkonë. Qëtu po më thotë që është, do me thënë, power butoni, që kër e shtypi këto, ka mu dhezë, po nuk e di atë do të dhezët. U dhezë valoj. Nishi, dyshi, do me thënë, kjo ka bateri shumë pak. Na këto duhet me mush edhe me përdor. Shem njonën qëtu, ta këshyria ka me identifiku që e kom po udhez edhe kjo, që? Si shpeshini edhe kjo udhez,
edhe qëni, unë e ku po foli, kjo këtu po mushët. Do më thonë mikrofoni parë, test, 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 test. Ama ju nuk e nini se unë hala nuk e kum lidhë këto. Qërni djemë, kjo këtu e ka vendin e vetë, do më thonë ku e kum pas mikrofon, që kjo normal mikrofoni i kësaj sonit. E, na këtoja e kjo vendin e vetë për mja qitë, rodit, që që shpeshini. E, kamera është që kjo. Edhe këtu i kena 3 USB-a për të 3000 mush, do më thonë, me USB po mush ka kjo. Edhe që ku o këtu njona prej wireless, do më thonë, mikrofonit. Neve na duhet që kjo kabel që e kom me konektu këtë mikrofon të hyrja e kësaj këtu, ta sheshini. Qërni njerëz, kjo lidhe do më thonë qështu me kamerën. E ka këtë USB jackin, këtë jackin 3.5mm që kyqe direkt të aparati. Edhe këto jënë këtu dy mikrofona që për momentin do më thonë une kur po foli këtu po njën. Do më thonë të dyat mikrofona, një është ka ona majt, një ka ona djath. Nishi edhe dyshi, po une me mui me bo përshanë një mikrofon me pas të dyat, po për momentin nuk pe di. Edhe tash vazhdojna i lidhi une për veti edhe shini kualitetin e mikrofonit. Test, test, test. Përshëndetje, besoj që zoni është uni ekstrem shumë edhe une ku mi do më thonë dhe i post manitën kualitetin e zonit, tash është kjo zoni jem me këto dy mikrofonat. Një e kom onë në majtë, një onë në djath. Po une, sa e di e kom mundësien që me bo veç një onën me punu edhe që kjo një mikrofon do më thonë muni në të dyja andë. Për të provoj të anali një ashtë to? Test, test. Që tash veç njona po njët. Që kjo këtu nuk po njët hiq, veç njona. Nuk e di se qysho të uni tek, po e këshyrim tash na krejt së bashku se qysh po njët. Tash të dyat po njën. Do po thënë me një pull, po mu i menal mikrofone këtu edhe me lëshu. Qërni tash, une jam qëtu, do po thënë offer kameras. Une ku do që shkoj zonë jam njët kam uni. Që përshallë une ku me dal jashtë edhe keni me po une saljar ku mu kon njët kum uni. Qepe marrë kamerën me veti edhe e testojna. Qa djema, e një të mi po këto, besoj që është të ndëgju mirë kësaj rodhe se herën e kalumë që e bona një test që aty nuk më dul mirë pamja dhe nuk mujtëm ju të regu bashkë mirë. Ta shumë për shemë dhjom ofër kamerës dhe një të ndëgju dhe më thënë me këto dy mikrofona, një të më thënë për ndëgjoni. Ta shumë ku me dojlë deri jashtë edhe ku me folë non stop që me po ju që këto dy mikrofona ndëgjohen gjatë ku. Për shëndetje, unë jam gafi, tash jam të dalë jashtë derës, do më thonë, e hapa derën edhe po dalë, tash unë edhe pëmbylli derën, ju keni me mni ton kohës. Që për shemë, unë e dulla këtu në koridor edhe s'po muj me folë qatë shumë se po flenë shpisa edhe pe qeli derën. Hello, që ku o gafi, hini mrena në thomë, edhe gafi pe bon byllin e derës, edhe po vjen ofër kamerës, me ju tregu që gafi non stop është të folë. Edhe njësë përse që u ka pëlqy kjo video, mos harë mi bo like, share, comment, subscribe, edhe mu taku na video në rodhës, me ma bo subscribe, edhe me ma bo like këtë video se vi ju rej shu ploka, edhe pasha familje një ha. Ju puthi shumë, më puthe keni.